Ta kopjoj çik. Kurioz jam. Kurioz jam zbuloj emrin. E, paska shumë të gjatë ky. Pak në fundit që bisedum. Silvani, e shkruajte ti? Po shkruajta. Do të më të, të tregu ty tani. Ai na i tregoni tani. Jusi. Jusi, Alban Skënderaj. U. Po ishe një okay, muhabet që parë. Po, të dy do i zbuloj, po nisni me Albanin një. Adi ke shumë drejt, na fal. Po tani atë po diskutonim. Për çfarë keni folur për Albanin? Po ishin të albumin e fundit aty edhe për albumin e fundit edhe thashë ore më duken të gjitha. Ka çfarë ideale atë albumin. Si shumë AI këto. Shumë pozitive kjo. Nëse po, Okej. jo, po ishim të diskutuar me atë. Ti mendon se është bërë me AI? Po më duken si Jo, janë të gjitha. Janë shumë të bukura. Domethënë po- albumi i fundit duket që ka një lloj energjie të përdorimit Një lloj Suno, prekje. Që është çanto. bazuar. Është bazuar, ka marrë baza. O zoti bas, ishte një deklaratë shumë e fortë, por që prap janë materiale shumë të bukura Jemi këto që sepse jemi, thotë, tash, mos bëjmë kot tash. Po, këto të AI-t apo Tek cila këngët që këngë? bëhen me Suno në përgjithësi, nuk është të thënë që ti nuk e ke krijuar vet tekstin apo vinë melodike, thjesht të ndihmon për një orkestrim, që ti nuk ke kohë dhe nerva të shkosh në studio dhe ta orkestrojnë, por ti e ribën edhe njëra atë gjë nga fillimi. Ndjesia ngelet dhe ne pak a shumë Jo, se për mua E kuptojmë. Për mua Alban Skënderaj. Po, që është një gjë- pak nga unë, Po. por duke albumi dëgju- më i bukur që Duke dëgju shumë mund këngë të që ketë janë bërë me patur. AI tani, them mbase mund të jetë edhe kjo bazu deri diku deri ke këto Po. albumi i fundit Albani. Por jo, ai mendoj që është i aftë për atë gjë dhe e bën shumë mirë. E.